الحمد لله، نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. الله سبحانه وتعالى فلن درويم وتم بريتي نديهم ذا فال يكركويم درسا صلوات ذا سلامت يا درغويم داشوري تون وولس بيغمبروا محمد صلى الله عليه وسلم familjes, shokve dhe gjithë atyre që e pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vlezër dashur, me lejen Allahu subhanahu wa ta'ala, do t'jetëm së bashku disa momente, disa qaste, me disa prej ajeteve të Allahu subhanahu wa ta'ala, me disa fjalë të regjistruara në Kur'an, të cilat Allahu subhanahu wa ta'ala e përshkruan një ngjarje, e përshkruan një ndodhi të rëndësishme për çdo musliman që të merë mësime edhe dobi të mëdhaja prej asaj që ka ndodhë dhe prej asaj që Allahu e përshkruan librin e ti. Kur erdhi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Mekë dhe filloi që t'i thret njerëz ndinin e Allahu subhanahu wa ta'ala, filloj që t'i thret ata në tauhid që të adhurojnë vetëm Allahun dhe të largohen prej adhurimit idhujve, atëherë mushrik të Mekkës fillun që të etiketojnë pejgamberin Allahut me lloj-lloj emra, e quajtën atë poet, e quajtën atë sihirbaz, e quajtën atë gënjeshtar e kështu me radhë, dhe vazhdimisht pritnin ku do të gjejnë do një mangësi që pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ta etiketojnë dhe t'i vendojnë ndonjë emër kundër atij. Derisa shkonin te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe kërkonin disa gjëra apo i parashtronin atij disa pyetje që të shohin ku do të kenë mundësi që ta zonë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe pastaj të përhapin fjalët e tyre. Saqë kërkuan prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, hanat ndahet në dy pjesë. Dhe Allahu subhanahu wa taala i amundsoi këtë pejgamberit Allahut si mrekulli dhe u nda hana në dy pjesë. Megjithatë mushrik të Mekkës vazhduan shirkun e tyre. E pastaj shkonin edhe i banin pyetje, çka mendon për këtë, çka thu për atë, si është përgjigja jote për këtë, ku do të marrin ndonjë përgjigje që sipas atyre nuk është e saktë. Derisa mushrik të Mekkës shkuan në Medinë dhe u takun me disa njerëz të mdhëjt jehudve që të marrin prej tyre ndonjë mësim, të marrin prej tyre ndonjë pyetje dhe këtë pyetje t'ja parashtrojnë pejgamberit Allahut. Jehudët kishin njohuri prej Teuratit prej maherët, të cilat nuk i kishin mushrik të Mekkës. E mushrik të Mekkës shkun të jehudët, thanë na tregonin ndonjë pyetje që këtë pyetje t'ja bëjmë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, e që ai s'ka mundësi me dit. A ne tregoni një pyetje që ai nuk e din.
t'ja bëjmë këtë pyetje edhe e zëm gusht edhe thojmë nëse është pejgamber let na jep përgjigjen. E pastaj jehudët u adhan një pyetje e cila ishte pyetje e vështirë, të cilën s'kish mundësi me dhënë përgjigje për te përveç pejgamberi Allahut. Çfarë pyetje i dhan? Than, shkoni te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam edhe parashtroni një pyetje për disa djelmosha që kanë jetu më herët edhe janë humb, ka ndodhë një rast i çuditshëm me ta. Parashtrojnë këtë pyetje, kush janë këta djelmosha, sa kanë qëndru këta djelmosha, si është puna e tyre, se këtë nuk e din askush përveç nëse është pejgamberi Allahut. Këtë pyetje ka mundësi me ditë dikush? Banorët e Mekkës a kanë mundësi me ditë për disa djelmosha tri që kanë jetu Allahu alem sa 100 vite më herët. E pastaj shkuan mushrik të Mekkës te pejgamberi sallallahu alejhi wasallam edhe than: "Nëse ti je pejgamberi Allahut në vërtet, na trego për ato djelmoshat që kanë qenë më herët dhe kanë humbë disa vite, sa vite kanë humbë, çka ka ndodhur me këta djelmosha?" Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, pejgamberi Allahut nuk e dinte përveç asaj që i vinte prej Allahut. Tha pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, e janë i nesër u aja përgjigjen. E pastaj erdhën ditën e nesërme, po pejgamberi sallallahu alejhi wasallam nuk i erë shpallja prej Allahut. Dhe musliman pritnin përgjigjen dhe mushrik të Mekkës pritnin përgjigjen. Kaloj dita e nesërme dhe nuk zbriti wahji. Kaloj dita e dytë, kaloj dita e tretë, mushrik të Mekkës fillun të gëzohen. Pse? Nuk e din përgjigjen, do me thonë nuk është pejgamberi Allahut. Musliman të fillun të piklohen, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam filloj të mërzitet, deri sa Allahu subhanu e ta'ala i azbriti një ajet i cili vlen për gjithë muslimant edhe tha: "Wala të kulenne li shejin inni fa'ilun dhalike gada." Mos thoni asë njëherë për ndonjë punë që këte kam me bo nesër. Illa njësha Allah, përveç nëse thoni, insha Allah. Mos thuj kam me adhon përgjigje nesër, thuj insha Allah nesër. Për gjdo punë muslimani, mos thuj nesër, kam me kry këtë punë. Nesër, insha Allah. E pastaj Allah subhanu e ta'ala nuk izbriti një ajetë që ti tregon, po izbriti disa ajete për këtë ngjarje të rëndësishme. Bile një sure gjatë në Kur'an e quajti me shkakun e kësaj ngjarje, e quajti Suratul Kahf, sureja e shpellës, sureja e banorëve të shpellës. Dhe tha Allahu subhanahu wa ta'ala: "Am hasibta anna ashabal kahfi war raqimi kanu min ajatina ajaba." A mendove ti që në gjarja e banorve të shpelës edhe rakimit, qka është rakimit do të përmendim mandej, a mendove që kjo në gjarje ishte prej ndodhive të quditshme prej Allahut subhanu wa ta'ala? "Idh awal fitjetu ila l-kahfi, fa kalu rabbena atina min ledunke rahme, wa hayyi lana min amrina rashada." Kur disa djelmosha hynë në një shpell edhe e lutën Allahun që të zbret rahmetin e ti mbi ta dhe ti udhëzon rrugën e drejt. "Fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinin adada." Thot Allahu, u ambyllëm atyre veshët edhe qëndrun në të shpell disa vite. "Thumma ba'athnahum li na'lama ayyu al-hizbayni ahsa lima labithu amada." Pastaj thot Allahu, i ngritëm edhe një herë që të shohim se cili grup ka qenë nat e cila është e sakt dhe e vërtet. E pastaj fillon Allahu këtë ngjarje edhe thot: "Nahnu naqussu 'alayka naba'ahum bil haqq." Ne kemi me ta tregu këtë ngjarje, këtë ndodhi e cila është e vërtet. Këtë
që nuk e din askush pos pejgamberi Allahut i cili lajmërohet prej Allahut. Allahu e fillon këtë ngjarje dhe e spjegon atë që ka ndodhë me banorët e shpellës, përgjigje ndaj mushrikëve të Mekës dhe ndaj jehudve të cilët e parashtruan këtë pyetje. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, innahum fityatun amanu bi rabbihim. Këta ishin disa djelmosha që e besun Allahu subhanahu wa ta'ala. Ishin disa djelmosha. Kanë thonë djetarët, nuk ka thonë Allahu, ishin disa djem tri. Jo, fitje, djelmosha. Kanë thonë, këto ka pas mundësi t'jen 16 vjeqara po 17. Fmi, tri që ndështë të ne sot, nuk ju kushtëm rëndësi fare. Kjo moshe këtyre njerëzve, të këta Allahu subhanu wa ta'ala, dërgoj mrekulli. Dhe ata i përmendin Kur'an që këto ajete lexohen që mi vite dhe do të lexohen deri në ditën e fundit për këta djelmosha. Për këtë mosh të re, të cilët sot tri ton të kësaj moshe janë andra. Tri ton të kësaj moshe ende meren me lojra, ende meren me çështje të fëmijëve, ndërsa këta tri do të shohim cili ka qenë qëllimi i tyre, cili ka qenë plani i tyre. Se njerëz të mdhej prej herët kanë planet mdhaja, njerëz të vegjel edhe vitet kur t'ju kalojnë meren me gjërat vogla. Këta fmi, këta tri, këta djelmosha e besun Allahun subhanu wa ta'ala. Në qëfar kohë? Në një kohë ku ekzistonte një mbret zullumqar, një Firaun i cili e kishte mposhtë popullin e tij dhe e kishte nënshtru në shirk ndaj Allahut subhanahu wa taala. Dhe njerëz i bënin shirk Allahut në përgjithësi i gjithë populli. Përveç disa djelmosha tri dhe ata të rall duke mos e ditë asnjëni për tjetrin se është musliman. Njoni e ka besu Allahun dhe e mban fshet islamin, se me bo me mar vesh dikush, a i likvidohet zhduket dhe e mbanin islamin fshet, njoni shtëpin e ti, tjetrin familjen e ti, duke mos e dit askush. Deri kur, deri sa erë një dit feste, dhe gjith populli duheshte me dal, me festu dhe me adhuru idhujt e tyre. E pastaj dolën mbreti, ushtria, shteti, popullit gjithë me festu pran idhujve tyre. Kush do të veqohet? Do të veqohen ata që e kanë besu Allahun. Se cili me ndonë të prej gjithë popullit janë vetë të mund. Qka mu i me ba unë e vetë? Skam qka me ba, duhet mu largu dikun. Edhe njani u largu, shkoj në një vend ma larg, u ul në një vend dhe filloj që të pushon distancohet prej shirkut edhe kufrit, prej harameve ndaj Allahut subhanahu wa taala. Duke qëndru, erdh edhe një tjetër pak ma larg. Duke qëndru, vjen edhe një tjetër. Sa u bon? Numrin e tyre e kanë përmend disa dhe kanë thonë, kanë qenë 7 djelmosha. Ndërsa Allahu subhanu wa ta'ala thot, se e kulune, thelathetur rabi'uhum kelbuhum. Kanë me thonë njerëz, ata kanë qenë tre vetë, i katër ti ka qenë qeni i tyre. Wa e kulune, khamsetun, sadisuhum kelbuhum rëgjmen bil gajbë. Disa kanë me thonë, kanë qenë pesë, i gjasht i qeni. Kanë me thonë natë që nuk e din, është e fshetë Allahu. Wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum. Disa kanë me thonë 7, i teti i tyre qeni. Sa kanë qenë? Allahu a'lam. Sa vetë kanë qenë, sa djelmosha? Allahu edin. E pastaj kur undajtën veç, se cili e shikon të tjetrin, unë jam nda se e besoj Allahun, po ky tjetri a thup se është nda. Dhe fillun që ta kuptojnë që se cili prej tyre e ka besu Allahun. E pastaj u afrun dhe e pan që qëllimi gjithve është i njëjtë. Mu distancu prej vendit shirkut, prej vendit kufrit, prej vendit ku Allahu është i hidhrum.
Dhe muslimani përderisa qëndron në një vend ku i bëhet gjuna Allahut, edhe nëse nuk merr pjesë në gjuna, si ka punë të mirë me Allahu. Ai ka mundësi me shku në mesin e popullit, mos diktohet dhe mos mi bëh shirk Allahu. Nuk e adhuron idhullin, por rin mesin e gjithve, mos ta vrejnë që është musliman. Por nëse hin në atë mes, nuk janë punë në rregull, imani nuk është si duhet. Unë porri me shok, ata pinë alkohol, unë nuk pi. Nuk është në regull. Unë porri me shok edhe me shoqe, ata bëjnë harame me zveti, unë nuk hynë bisedat e tyre, unë vetëm ri me ta. Nuk është ky imani që kërkohet, distancohesh prej harameve, distancohesh prej njerëzve të prishur. Këta musliman të mirë këtë gjendje të rrezikshme, ku jeta ishte mpytje, shpirti ishte mpytje, u ndajtën dhe u vetmun, u distancun prej shirkut. E pastaj, kur e panë që janë një grup, nuk është një njeri, po janë më shumë, thot Allahu subhanu wa ta'ala, farabatna ala kulubihim, Allahu u alidhi zemrat, u aforcoj zemrat, u astabilizoj zemrat në dinin Allahut. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Allahu me ta forcu zemrën në këtë din. Allahu thotë farabatna, ne u aforcum zemrën. Jo ta e forcum zemrën e tyre. Ska mundësi askush pandimën Allahut me forcu zemrën e ti dhe me qëndru stabil. Bil Allahu dhe për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam thotë laula an thabbatnaka لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا edhe ty o pejgamberi Allahut mos me të pasforcu Allahu edhe ti ndoshta kisha anu pak pa Allahu e ka forcu kan pejgamberin sallallahu alaihi wasallam por at pejgamberi Allahut na mësoi që të bëjmë dua dhe të themi ya muqallib al kulub thabbit qalbi ala dinik thabbitni ala al haq o rotulusi zemrave Në i forco zemrat në dinin tëndë, me bo këtë dua, farabatna ala kulubihim. Allah u a forcoj atyre zemrat. Qëka ndodhi? Idh kamu ungritën këta djelmosha. Pse ma herët nuk ungritën? Se cili e din të që është i vetmum, vetë fështire ki me bo diçka. Kur e panë që janë grupë, kur u bashkunë, إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض أتار كرو بشكون انغريتان أذثان زوتي يونج زوتي إيشي إيفا ذي توكس لن ندعو من دونه إلها نك أذرهم دي كان تيتر بس الله كتو برفشيين دي لايت توحيدين توحيدي ربوبية Zoti jonë është Zoti i qijeve dhe i tokës. Dhe të uhidi u luhije, nuk adhurojmë asken pos Allahut. Kur e shfaqën këtë? Kur i thirën njerëz, ndinin Allahut. Kur i thirën të uhid, kur u bashkun, nëse jemi të ndamë, ti atje, unë këtu, ai tjetri atje, s'kemi mundësi me bo diçka, përveç se dopsohemi, shpartalohemi, edhe shkrihemi. Ndërsa nëse bashkohemi gjithë në një qëllim, kemi mundësi me dalë para gjithve edhe me tregu që kjo është akidja jonë, kjo është islami jonë, kjo është menhegji jonë, kur t'jemi një grusht, dolen edhe e shpallën haptas atë që e kishin zemrat e tyre. E pastaj thanë, ha ula i kaumun e të khadhu min durnihi alihe, kjo populli jonë, të të mjerët muslimani gjdoher i vjen keq për popullin e ti, neve s'na bëj qefi që vetëm ky gjemad tjetë këtë mëgjlis, neve na bëj qefi që i gjithë popullit vinë t'i dëgjen fjalë të Allahut. Ne nuk kemi qef me shpëtu vetëm prej gjehnemit, na kemi qef edhe familje tona, edhe njerë që i kemi afer t'i thirim, ti shpëtëm për gjëhnemit, ti afrëm dinin Allahut, ti afrëm gjenetin Allahut, thënë këj populli jonë, ka marë zotra tjerë, pos Allahut, laula je etu në alejhim bi sultanin bejin, si kur ata t'ishin mundu me gjendë një argument,
Kjo është dini Allahut. Për se cilin i cili është kundër, për se cilin i cili mendon ndryshe, bujrum, sjelli argumentet, ju a mendoni që këta djelmosha janë në gabim, janë devijim, sjelli argumentet. Po kur e pan që po rezikohet jetë e tyre, mbreti urdhëroi që shpejt të kapen këta djelmosha. Edhe dihet fundi i tyre, atëherë Allahu subhanahu wa ta'ala thot, wa idhi' tazaltumuhum, atëherë ata u distancun, u vequn, ku shkun këta djelmosha? Sa e morën lajmin që mbreti është në hetimin e tyre, ushtria, filon hetimet që ti kapin dhe dvjen për fundimi i tyre, atëherë me njëherë vendosën që të largohen dhe të shkojnë në një shpel, të hynë në të shpel dhe të i bajnë ibadet Allahut. Subhanallah, duke i pas gjithat mirat, me elon shtëpin, me elon pasurin, me elon familjen, me elon gjitha, ku me shku? Me shku në një shpel, në të cilën ka vetëm terë, vetëm ftohtë, vetëm akrepa dhe gjarpri, vetëm një jetë e fështirë dhe e rëndë me hy aty dhe me i bë ibadet Allahut. Për çfarë arsye? Me e shpëtu imanin, me e shpëtu dinin, me i bë ibadet Allahut. A jemi ne sot në gjendje me i lënë gjithat mirat që i kemi? Sa prej trive tonë, si janë gjendje me e prish gjumin. Jo me ilon të mirat me shku me jetu në shpel. Gjumin me e prish mu qu me e falë sabahun. Sa nuk janë gjendje me e prish gjumin. Sa nuk janë gjendje me ilon disa harame për shkak pasimi qefeve. Sa nuk janë gjendje me ju nështru Allahut për shkak lakmive të kësaj dunjaje. Këta djelmosha, 16 vjetë, 17 vjetë, në këtë mosh me qenë gjendje në të rezik gjithë me ra me një fjalë për një herë. Nuk pati prej tyre me thonë, e vallaj është problem, po duhet me shku me vetë babën, duhet me shku me vetë nanën, duhet me u këthy njerë të shpia. Jo, kur vjen momenti, ma nuk ka dy fjalë, aty zbashku ka vetëm një fjalë, gjithë zbashku arritën shpel, ikën për të shpëtu imanin e tyre. E pastaj, kur arritën shpel, e cila ishë pak më larg popullit, ranë që të pushen të lodhur, si arritën shpel, i zu gjumi me njëherë. Ranë të pushen, djelmoshat ushtrin, ndërsa qeni i tyre, i cili thua që njani prej tyre ka qenë bari, të djelmosha të cilët e kanë marrë këtë hap, këtë sakrificë, nuk kanë qenë doktora, s'kanë qenë profesora, kanë qenë djelmosha tri, njani prej tyre qoban, po me rëndësish me pas zemrën e pastër dhe me ju nështru Allahut dhe me sakrifiku për dinin Allah. Randë pushen edhe qeni të hymja shpelës, ushtri edhe qeni. Dhe qka boni? Fëdarabna ala adhanihim, thot Allahu, i mbyllëm veshët e tyre. Nëse veshët mbyllën, ma nuk ninti që ka bëhet në këtë dunja. Allahu a mbylli veshët, ma nuk dëgjohet për ta, kur gjëtë kësaj dunjaje. Randë pushen, sa ish pushimi i tyre? Subhanallah, thot Allahu azza wa jall, وَلَبِثُوا فِي كَهْفِهِمْ ثَلَاثُ مِئَةٍ سِنِينَ وَزْدَادُوا تِسْعَ Thot Allahu, ranë pushen shpel edhe flejtën këta djelmosha 309 vite. Subhanallah, 309 vite gjumë banorët e shpelës. Allahu subhanu wa ta'ala e përshkruan gjendjen e tyre edhe thot, وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين. الله سبحانه وتعالى إباطي نن برويتك تدي الموشة. آني سيين شبيل. آني سبوت ناد. آني سكا كريبا جربري. آني سنوكا نزيمية. آني سنوكا كليم. آني سجيد شتيتي أشنغريد كندر تيه. نسى الله وشمتي الله تميافتان.
Hasbun Allahu wa ni'mal wakil, na mjafton Allahu, Allahu është mbrojtësi më i mirë. A ka mbrojtës më të mirë se Allahu? Djelmoshat vetëm me qenin e tyre ranë me flenjtë. Çka bani Allahu? Thot Allahu e qënë të djelin kur të lindë, djeli kur të lindë me e kap njëherë trupin e tyre. Se me ndaj 309 vite pa të kap djeli hiqë, çka bani me trupin tanë? A djeli kur lindë e ngrahë të trupin e tyre. E pastaj kur vinë të drejë kanë zehti i madhë, nuk e kap të shpelën. A shpela e mbulume, trupat e tyre nuk i kap të nzehti i fort. E pastaj thot Allahu, wa idha gharabet të kriduhum dhe të shimal. E kur përëndon të, prap djeli ma i letë, i nzehti ma i letë, i kap të ata ka anë e majtë. Kështu Allahu i runë të këta djelmosha. Nëse je musliman i mirë, të Allahu nuk shyret sa vjet i ki. Të Allahu nuk shyret prej cilit vend je. Të Allahu nuk shyret qëfar shkolle ki të kryme. Të Allahu shyret imani ytë. Allahu për këta djelmosha tri, bani mrekulli 309 vite. Duke qëndru në shpel, Allahu subhanu wa ta'ala thot, wa tahsebuhum e i kadhan, wa hum rukud. Ti me bo me i pa ata, me ndonë që janë qutë. Me ndonë që janë qutë, si janë të flejtë. Ndërsa ata janë gjumë, kanë thonë djetarët, kanë flejtë me sy qelë. Me bo me i pa, ti me ndonë që ata nuk janë të flejtë. Ndërsa ata janë në një gjumë të randë. Wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata al-shimal. Thot Allahu dhe ne i rrotullum ata herë djatht edhe herë të majt. Me flenjt i vetëm krahun e djatht 300 vite. Çka bëhet me ty? Me flenjt vetëm krahun e majt. Jo, Allahu i rrotullon ta ata herë djatht herë të majt. Që trupi i tyre të mbetet ashtu si ka qenë. Wa kalbuhum basitun dhira'ihi bil wasid. Ndërsa qeni i tyre që ndronë të nhymjet shpelës. Si kur Allah me rujt shpelën, kur të hymdi kush qeni nhymjet shpelës. Kanë thonë djetarët, kjo është me rëndësit për mendim, qka do në thot më u shoqëru me njerës të mirë. Edhe qenë me konë, më u shoqëru me njerës të mirë, Allahut ngrit prej mbi 7 kaqiej edhe të përmend Kur'an. Edhe ky qen përmende që 1400 vite gjdo herë kur musliman të lexojnë Kur'anin dhe do të përmende derin kiamet. Ua kelbuhum edhe qeni atyre. Pse është përmend qeni? Pse është shoqëru me ata musliman të mirë. Më u shoqëru me musliman të mirë, Allahut ngrit ty. Dhe e kundër ta, nëse shoqërosh me njerë të këqi, ku me di qëfare me kanë, ti e i nënçmum, ti e i poshtrum, në këtë dunja dhe në kjeret. Pse? Se shoqënia e mirë e lunë rolin e saj, dhe shoqëria e keqe e lunë rolin e saj. Lëu i talata alejhim, lëu e lejte minhum firaran, u e lëmu lejte minhum ruqba. Subhanallah, thot Allahu, me bo me i pati ata, duke flejnë, ti kishe ik edhe ishe trishtu. Subhanallah, Allahu a dha ashtu një pami atyre, që dikush me bo me i pa, me ik prej tyre. Subhanallah, këta friksoheshin për veten e tyre, prej shtetit, ndërsa Allahu thot, me bo dikush me i pa, ata ishin friksu prej tyre. Pse, nëse ti ki frikë Allahun, ka thonë Umar ibn Abdulazizi, nëse dikush frikësohet prej Allahut, gjithë frikësohen prej ti. A nuk frikësohen sot gjithë bota prej muslimanve të mirë, prej pasuzve të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a nuk frikësohen gjithë? Nëse ti ki frikë Allahun, gjithë frikësohen prej teje. Thot nëse nuk ki frikë Allahun, ti frikësohesh prej çdo kujt. Nëse s'ki frikë Allahun, ti frikësosh prej çdo kujt. Këta në gjumë duke qenë, thot Allahu, me i pa dikush, ishte trishtu dhe kishte ik. Këj gjendje e tyre duke qenë shpel. Këta mrenda shpel 309 vite. Ja shpele,
309 vite, çka ndodhi? Ja shpelës këtyre mbreti i cili kishte qenë më herët, filloj që të përhapet muabeti, kanë qenë do djelmosha, kanë ikë prej mbretit, kanë ikë prej shtetit, që sa vite nuk dihet ku janë, çka ndodhi me këtyre, me këta, ndoshta mbreti i kanë bytë, ndoshta shteti i ka likfidu, shteti i ka bo këtë zulum ndaj tyre, filloj njerëz me mëndu kundër mbretit. Dhe fillon prej këtu më të bjen pushteti i këti mbreti. Deri sa ra një mbret dhe erë tjetëri mbret, deri pas 309 viteve, ishte një mbret i cili ishte i drejt musliman i mirë. Në këtë kone këti mbreti, i gjithë populli ishin bo musliman. Subhanallah, ti filloje thirin rrugën Allahut. Ti filloje, e pastaj Allahu e vazhdonë. Ti duke qenë në gjumë, ti e ke fillu para 300 viteve, duke qenë në gjumë, Allah gjithë popullin e ka bo musliman. Ti filloje, merë hapin e parë, mbështet ju Allahut, suksesi është ndorën Allahut. E pastaj, pas 309 viteve, thot Allahu Azza wa Jall, wa kedhalike ba'athnahum li jetesa elu bejnehum. Atëherë Allahu i ngriti edhe njëherë, u qumë prej gjumi, ti bëjmë pyetje njëri tjetrit, pasi u qumë prej gjumi, fillun ti bëjmë pyetje njëri tjetrit, kale ka ilum minhum, kem lebithtum, njani prej tyre tha, sa kemi flejnët, a kemi flejnët ko gja shumë, sa kemi flejnët, kalu lebithna jaumen, e u ba'da jaumë, thanë, kemi flejt një dit, apo një gjys dite. Subhanallah, sa kemi flejt? Thanë, kemi flejt një dit, apo një gjys dite. Mas shumë ti, një dit. Kemi flejt, e pastaj, pas 309 viteve gjumë, pa hangër, pa pi, ishin unë tu, duke me ndu që dje ka narë shpel, e sot janë që prej gjumi. E pastaj, فبعثوا احدكم بورقكم هذه الى المدينه فانشان نيونين بريوش مكتوت هولا چت بلين دو ني اوشيم پر ني وت هام سيامت اوريتور چان ديكان چيتت چت بلين دو ني اوشيم فلينظر ايها اسكى طعاما لت شكون اوشيم من متمير كان ثون ديتارد نسي يي دوتشم نوك دون ثوت مس مي هانغر اوشيم مير Nuk do në thot tash edhe ti me shku me jetu në shpel. Jo, ti mbështet ju Allahut, puna për dinin Allahut, nuk prish pun nëse han ushqimin e mirë, apo veshmbathjet mirë, nuk prish pun me rëndësi me ju nështru Allahut. Thanë, shikoni ndo një ushqim matë mirë, waljet e lët taf, dhe të ketë shumë kujdes. Wala ju shajran në bikum ahada, që mos të avrin dikush, mos të kupton dikush, që aj është prej atyre djelmoshave që ka nik. Pse? Se mbreti i kap me njëherë. Subhanallah, innahum i jadharu alejkum jarjumukum, nëse mbreti në kap, nëse ushtria në gjin, ata kanë me në gurzu neve. أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا أو سكان من أكثين فين اتبارف اما نكاش بطين پر نيو اتار دولي نياني پري تره اماري تهولت كان ثان ديتار تهولت اكيشن پامين اپو وولن اپو امرين امبريتي چكاچين نتكو ده شكي نياني پري تره چت بلينو شم Subhanallah, mund paramendojmë, kur del prej shpele, qëfar pamje ka me pa? Qëfar gjendje ka me pa? Kur doli njani me shku me blejt ushqim, shikon rrugën, nuk është kjo rruga që ka marrë dje ka kjo rrugë, nuk është kjo vend që kam qenë dje në këtë vend, nuk është kjo popull që kam qenë dje në mesin e këti populli, tjetër vendbanim, tjetër popull, tjerë njerëz, tjetër veshje, tjetër pamje. Subhanallah, dje ndryshe dunjaja, sot krejt ndryshe. E pastaj me i bo pyetje dikujt, rrezikohet,
Shkoj të njani i cili kishte ushqim dhe ja dha të hollat fshet dhe tha, bjerëm ushqim. Kur ja dha të hollat a i mori, kur e pa të hollat, e mbretit i cili ka qenë para 300 viteve. Tha, prej nga i ki këto të holla? Tha, të hollat e mija. Prej nga i kam të hollat? Tha, trego prej ku i ki këto të holla? Ku i ke marrë këto të holla që janë me vlerë të madhe, të hollat vjetra, që kanë qenë para 300 vite, ata mo nuk ekzistojnë. Ku i ke marrë? S'kishte mundësi me e kuptu realitetin që ashtë, e pastaj shkoj ky njeri, lajmëroj të mbreti që kështu ka ndodhë, ky njeri ka të holla, të ruajtura, para 300 viteve. Dhe kur e morën, than kush je ti, tha unë jam filani i biri filanit. Atëherë, Rakimi, që e përmendëm më herët, kanë thonë disa prej dietarve, ka qenë një plak ku i kanë shkrujt emrat atyre që kanë humbë. Kush ka humbë, do djelmosha kanë humbë, kush janë, i kanë shkrujt emrat. Generat pas generate, mi kujtu që disa kanë humbë, nuk dihet ku janë, nuk dihen varezat e tyre, nuk dihet kur gjo për ta. Dhe kur e marën emrin e ti, emri i cili është në plak. Kush je ti, filani i biri filanit. Pre nga vjen, tha vi pre një shpele. Kush është me ty, janë edhe disa shokët e mi. Atër mbreti, unis, zbashku me parin e ti, me shumë prej popullit dhe arritën shpele. Hyni kishoku i tyre i pari, hyni shpele. Dhe ju të regon shokve ti për atë që ka ndodhë. Qka ka ndodhë? Thot ne kemi qenë në gjumë 300 e disa vite. Subhanallah, mbi 300 vite kemi qenë në gjumë, tash dunjaja ka ndryshu, populli që kemi qenë nuk është maj popull, vendbanimi që kemi qenë nuk është maj vendbanim, mbreti që na ka luftu, sot është mbreti musliman, janë populli musliman. Ata rukëzun këta djelmosha, thot Allahu subhanu wa ta'ala, wa këdhalika a'tharna alejhim, kështu Allahu subhanu wa ta'ala, bani mrekulli me këta djelmosha, dhe këtu përfundoj në gjarja e tyre. Qka ndodhi? Në këtë moment, Allahu gjithë këtyre djelmoshave, u amori shpirtin për njëherë. Në këtë moment, vdicën këta djelmosha. Disa prej djetarve kanë thonë, Allahu a ka marë shpirtin se ka qenë ma e fështirë për ta me jetu në atë ambjend ku kanë jetu para 300 viteve. Sot me dalë me jetu një ambjend krejt tjetër, pas 300 viteve ka qenë jetë e fështirë për ta. E disa kanë thonë, Allahu e din urcin e kësaj që ka ndodhë. Gjithashtu disa kanë thonë që kjo shpel, ku janë fshek të tri, është një shpel e cilë është një Jordan dhe ajo shpel vizitohet prej shumë muslimanve, hynë e shojnë shpelën e banorve të shpelës dhe aty ka prej njerëzve që edhe i bëjnë gjunaha Allahut apo i bëjnë shirkë Allahut duke mendu që është vendi shenjtë. Ku është shpela që kanë jetu banorët e shpelës? Allahu alam. A din dikush? Nuk e din askush pos Allahu subhanu wa ta'ala. Pas gjithë kësaj ngjarje, Allahu subhanu wa ta'ala na përmend edhe dy dobi që i nxjerrin prej kësaj dhe që janë të rëndësishme. Thot Allahu subhanu wa ta'ala, li'alamu anna wa'dallahi haq, që ta din gjithë se premtimi Allahut është i vërtetë. Nëse i mbështetesh Allahut, Allahu bën mrekullira. Premtimi Allahut nuk thehet asnjëherë. Kjo është dobi e rëndësishme që duhet me marrë. Premtimi Allahut është i vërtetë. Dhe e dyta, wa anna sa'ata la rayba fiha, dhe ringjallja është momenti që nuk ka dyshim ta. Pse ringjallja? Çka ka lidhje ringjallja me banorët e shpellës? A nuk i ringjalli Allahu këta djelmosha pas 309 viteve? Ata nuk ishin vdek, ata ishin djall, po Allahu i kthej edhe njëherë. Dhe Allahu edhe gjumin e ka përmend si lloj vdekje në Kur'an dhe thot Allahu Azza wa Jall,
dhe Allahu ju kthen juve pas vdekjes që ju ka plan. Pas kujt? Pas gjumit që ju ka plan. Ti kur jenë gjum, nuk jenë këtë dunja. Ti ku me dit ku fluturon, nuk jenë këtë dunja. Allahu të kthen edhe njëherë. Kjo është një lloj vdekje e vogël e kësaj dunjaje. Allahu pas 309 viteve i kthej këta djelmosha, vetëm sa t'i shej gjithë populli, dhe pastaj vdiqen dhe përfundoi ngjarja e tyre, dhe kështu Allahu subhanahu wa taala i a përshkruajti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në gjitha këto ajete, gjithë këtë ngjarje, dhe kjo ishte për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam një argument i pejgamberllëkut ti të cilën s'kishte mundësi me dit përveç prej wahjit prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Lusim Allahun azza wa jall që Allahu tri ton t'i ban sikur këta djelmosha të cilët kanë qëllimet larta edhe të mdhaja për të ndihmu dinin Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu gjithve të naban stabil në fejnë e ti t'jemi të qëndrushëm dhe mos dorzohemi dhe mos të lëshëm pe prej fes Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu azza wa jall të na bashkon xhenetin e tij me gjithë musliman të mirë, me gjithë ata që i nënshtrohen Allahut, me gjithë ata që i çojnë në vend urdhat Allahut, me gjithë ata që thirrin fen Allahut bashkë me pejgambert Allahut. Walhamdulillahi rabbil alamin wa subhanak allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.